Falenderimet, lavdërimet, lartësimet I takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Atë e falenderojmë, lavdërojmë, lartësojmë për çdo begati dhe mirësi të cilat e Allahu sunduesi I qëndësisë na I ka dhënë. Atë e falenderojmë, lavdërojmë, lartësojmë sepse nuk ka Zot tjetër përpos Tij. Ai është krijuesi çdo gjëje, krijuesi I gjithësisë, sunduesi çdo gjëje, sunduesi I zemrave dhe shpirtërave tonë. Atë posaçërisht e falenderojmë për begatitë dhe mirësitë që janë shëndeti, familja, pasuria dhe pasuria më e madhe, begatia dhe mirësia më e madhe është udhëzimi. Dërgojmë selama dhe salavate bi pejgamberin salawatu rabbi wa salamuhu alej, bi familjen e tij të ndershëm dhe mbi të gjithat të cilët e pasojnë ndjekin rrugën e tij deri në ditën e llogarisë. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhamati, kemi folur para disa hutbeve për ato pyetje të cilët u bën pejgamberit alayhi salatu wassalam, kemi folur për namazin, duke u munduar që t'i lidhim hutbet, ligjëratat, këshillat. Para mendoni ku pejgamberi alayhi salatu wassalam një herë ishte pyetur nga një sahabi, dhe ky sahabiu e pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam duke I thënë: "Ayu ahabbu amalin 'inda Allah ila Allah azza wa jalla." Cila është vepra më e dashur, puna më e dashur tek Allahu fuqiplot? Sahabiu nuk e pyeti cila është më e lehta, më e zorshmja, më e shtrejta, por e pyeti cila është më e dashura tek Allahu fuqiplot. Duke kërkuar nga Allahu çka? Dashurinë dhe kënaqësinë e Tij. Para mendoni të ndershëm vëllezër të dashur xhamati, pejgamberi alayhi salatu wassalam na këshillonte, I këshillonte dhe ne dhe po ashtu mbeten ato këshilla, kërkoni më të lehten, por sahabët e pyetin pejgamberin alayhi salatu wassalam, cila është vepra më e dashur? Dhe para mendoni ku pejgamberi alayhi salatu wassalam I përgjigjet dhe thotë: "As-salatu ala waqtiha." Namazi në kohën e saj, në kohën e tij. Para mendoni pejgamberi alayhi salatu wassalam ishte në mundësi që të jap çdo përgjigje. Ishte në mundësi të përgjigjet çdo gjë. Por para mendoni ku pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk e përgjigj kërko dunjan, kërko pasuri, kërko gradhe, bukuritë e kësaj dunjaje, duke ditur se kjo dunja është illemete ulgurur, e rrejshme, mashtruese, kaluese. Para mendoni ku në rrin dunjaja dhe në një anë tjetër në rrin shejtani lanetullah alej. Para mendoni ku në ditën e llogarisë do të kesh edhe dunjan, bukuritë e dunjas, do të kesh edhe shejtanin, por do vraponin ta kërkojmë shejtanin dhe do I thonë ti mum ki anu, tim ki mashtru, tim ki rejt. Por shejtani do të thotë, do të përgjigjet: unë nuk të bëra me zor, unë nuk të kapa, nuk të gërgova, unë vetëm të zbukurova dunjan. Para mendoni, një anë dunjaja, një anë shejtani të zbukuron dunjan. E pejgamberi alayhi salatu wassalam na edukon, na mëson, na rregullon jetën tona me çka? Thot me namazin. Pse? Me komunikim me të lartësorin Allahun fuqiplot. Para mendoni të ndershëm vëllezër të dashur xhamati, sahabiu e pyet pyetjen e dytë dhe I thot: "Cila është vepra tjetër e dashur tek Allahu?" I thot: "Birrul walidain." Respektimi, nderimi të duash prindërit tuaj. Para mendoni të ndershëm vëllezër të dashur xhamati, para mendoni prindërit kanë hak ndaj nesh. Dhe me thanë kanë amanet ndaj nesh, për arsye se Allahu e dha evladin amanet prindit, por edhe evladi, fëmiu, ka amanet apo ka hak apo obligim ndaj prindit. Para mendoni të ndershëm vëllezër të dashur xhamati, pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe në përgjigjen e dytë nuk kërkoi dunjan, nuk na tregoi se të merremi me dunjan, duke ditur se është kaluese. Por para mendoni të ndershëm vëllezër të dashur xhamati, ne kemi një begati të madhe, kur ne kemi prindërit gjallë, por ne për këtë begati nuk kemi falendërues. Nuk dim ku I kemi prindërit, nuk I respektojmë, nuk I nderojmë, nuk I duajmë. Para mendoni ndodhemi në shekullin 21, shekullin e teknologjisë, e lehtësimit, ku ne kemi mundësi me diçka pak shumë kohë, me shumë gjëra që ne të arrijmë që t'i duajmë, t'i respektojmë, t'i nderojmë prindërit tanë më tepër. Por jo, jam lol, dunjaja, s'kam kohë, etj. Por mos u bën nga ato të cilët janë falendërues Allahut kur të hupin një begati. Mos u bën falendërues atij Allahut dhe mos thuaj nesër për prindërit e tu: ishte I mirë, e kam dashur, e respektuar.
du ta dish ti në ditën e llogarisë. Respektoje, nderoje, duaje prindin tënd para se të humbesh. Dhe paramendone përgjigjen e tretë, ku për herë tretë pejgamberi alayhi salatu wassalam pyetet dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot: "Jihad fi sabilillah." Lufta për hir të Allahut, lufta në rrugën e Allahut. Po por, ajo këshilli ishte dhe për atë kohë dhe për këtë kohë. Po por, lufta e sotme, gjihadi i sotëm është që ne t'i bëjmë këto dy të parat, që ta falesh namazin, që ti respektosh prindërit tuaj. Gjihadi i sotëm është që ti të punosh në vete, ta ndryshosh qëllimin në jetën tënd, që të punosh në zemrën tënde, që të punosh në të mirën tënde, të bësh punë dhe vepra të mira. Ky është gjihadi i sotëm. Që ti të gjitha këto gjëra ti bësh, të jesh vetëdijshëm se s'ka zot tjetër përpos ti, dhe ne lutim atë Allahun fuqi plot, që të na bëjnë nga mujahidinët e sinqert, që të falin namazin, që të respektojnë prindërit, dhe të na bëjnë nga ato njerëzit të ndershëm dhe së pari të sinqert. Lutim atë Allahun fuqi plot, sundosin e gjallësisë, që siç na ka bashkuar sot në këtë vend të bekuar, në këtë ditë të bekuar, të na bashkojë në gradat më të larta të xhennetit firdaus. Amin. ألا إن أحسن الكلام ومن نظام كلام الله الملك